Kam dy vite me të për Ori Nebijaj konfirmon lidhjen për herë të parë në Big Brother VIP 3. Opinionistja Ori Nebijaj duke folur për situatën midis Romeos dhe Heidit ku dyshja u akuzua se ju mungon komunikimi, u detyrua të merrte shembull veten teksa komentonte raportin e çiftit, spektaklin e mbrëmjes së të shtunës. Ndonë se gjithmonë është treguar e rezervuar për jetën e saj private, për herë të parë opinionistja ka komunikuar lidhjen e dashurisë dyvjeçare me partnerin e saj. Ajo tha se prej dy vitesh tashmë ka një marrëdhënie të konsoliduar. Sipas Orit, Heidi ka të drejtën dihet në siklet dhe tregoi më pas edhe raportin e saj me partnerin.